Presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić ka kërkuar reagim të shpejtë të komunitetit ndërkombëtar sipas tij kundër politikave të Prishtinës dhe për të mbrojtur serbët nga presioni e dhuna brutale. Në një takim me ambasadorët e shteteve të Quintit, Vučić ka thënë se Albin Kurti duhet të tërheqë njësi speciale sepse serbët s'do ta pranojnë kurrë pushtimin e tij. Ai ka pasur dy kërkesa për Quintin, ndërkohë NATO ka deklaruar se sulmet e protestuesve serb ndaj trupave të KFOR-it janë totalisht të papranueshme. Të paktën 25 ushtarë të KFOR-it mbetën të plagosur, 11 prej cilëve italian, përfshirë 3 në gjendje më të rëndë sipas Ministrisë Hungareze të Mbrojtjes, 20 të tjerë ishin hungarez, 7 prej cilëve thuhet janë plagosur në gjendje më serioze, jashtëpër ishte edhe reagimi i kryeministres italiane Giorgia Meloni. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.